Të ndëruar shikues të ekranit të A2CNN, kur jemi tek tërmeti i nëntorit dhe procesi i rëndërtimit, sot marrim edhe zërin e autoriteteve, elementëve të integruar në këtë proces rëndësishëm për të parë se cila është faza ku ndodhemi aktualisht, çfarë është bërë praktikisht deri më sot, edhe kur mendohet të finalizohet plani i cili në fakt kishte një zotim se në harkun e një viti do të sistemonte më shumë se 80% të dëmtuarve nga tërmeti i nëntorit që po lëm pas. Do të jetë sot me ne në një komunikim të drejtpërdrejtë ministra e Kulturës Zonja Elva Margariti, gjithashtu pjesë integrale e procesit të rindërtimit për vendin. Mirëdita dhe mirë se vini, ministre. Mirëdita. E dim që pandemia ka penguar, ministre, pothuajse çdo proces zhvillimor i cili ishte në progresësi, por çfarë ka ndodhur me procesin e rindërtimit? Ku konsistojmë të jemi tani si fazë zhvillimore? Si shtat kam ndjekur së afërmi të gjithë pjesën, sidomos të koordinimit të projektimit të gjithë zonave të reja, dhe kjo tashmë është një fazë e zauruar. Janë projektimet e zonave piksore, së ndërhyrjeve piksore, ato që vazhdojmë një dinamizëm në territorin e prekur, por ndërhyrjet e mëdha të gjithë zonave të zhvillimit kanë mbaruar me kohë. Tashmë jemi në fazën e nisjes së kantiereve, kemi mbi 33 kantiere që po marrin jetë, ndoqja pak më parë edhe insertin tuaj dhe Fumanën. Fumana ka qenë pikërisht një nga ato zona zhvillimore të cilët u hartuan projektet dhe u morën dhe modelet bazë për zhvillimin dhe për zonat e tjera. Në një kohë rekord janë hartuar jo vetëm planet e zhvillimit, po dhe projektet e banesave individuale dhe të gjithë kuadri ligjor dhe ekonomik për të përmbaruar edhe ekonomikisht këtë periudhë vështirë të pandemisë, realizimin e këtij projekti madhor. Është e vërtetë që pandemia ka bërë një spostim, po themi, pak javor ose pak mujor në disa nga zonat, edhe sepse fokusi i qeverisë normalisht për sa kohë të gjitha këto ndërhyrje ishin duke u zhvilluar me buxhetin e shtetit, patjetër që do duhet të adresonin në një farë mënyrë edhe nevojën imediate për ndihmat post-Covid. Megjithatë, ajo çfarë është realizuar, e them edhe nga eksperjenca profesionale dhe si profilin e arkitektit, është unikate si përgjigje në rajon. Ne kemi pasur me kolegët e mi, të cilët ndodhen edhe në shtetet të tjera fqinj, të cilët janë përballuar me tërmetin, ata kanë avancuar me, po themi, me përgjigjen e tyre post-tërmet, me ndihma të hapësirave provizore. Mund të ishin kontener ose shtëpi lëvizse, të cilat ne në asnjë mënyrë nuk i quam përpara si ide, edhe me këshillimin e tyre, sepse do të ishin zgjidhje provizore, jo të denja, por mbi të gjitha do të ktheheshin në një gangren të vazhdueshme për të gjithë banorët. Unë e kuptoj që padurimi është i madh, është e vërtet, njerëzit kanë nevoja jetike për të strehuar, dhe kjo është edhe në fokusin tonë, është ajo pika kryesore për cilën kemi punuar dhe kemi ngritur plane vendore në më pak se 40 ditë, po ashtu si dhe 23 projekte objektesh arsimore me mbi 40 studio profesionistësh, janë shifra vërtet e them jo sepse janë këtu sot si pjesë e qeverisë, e them edhe si profesioniste, janë vërtet shifra të cilat janë unikale në përgjigje. Dhe për një shtet si Shqipëria, një reagim i tillë, kaq i shpejtë dhe me një numër kaq të madh personash të përfshirë, është patjetër një rast i mirë edhe për të thënë që pas tërmetit në një farë mënyrë edhe të gjithë u gjendëm bashkë. Zoja Ministre, në dimensionin arkitektonik, që ju e përfaqësoni më mirë se kushdo dhe prandaj jeni pjesë integrale e këtij procesi, ndoshta kemi dhënë vërtet përgjigjen më unikale ose feedbackun më të mirë të mundshëm krahasimisht me vendet e tjera që kanë pasur një eksperiencë si ky. Por a besoni se jemi vonë ose larg objektivit që kemi premtuar pikërisht për njerëzit që ju përmendët, që sot kanë nevoja jetike, aq më tepër kur procesi mësimor po fillon, fëmijët duhet rikthehen në shkolla dhe një pjesë e tyre sot janë kantierë ndërtimi ose as kantierë ndërtimi nuk kanë arritur të jenë. Pjesa më e madhe objekteve arsimore janë në kantierë ndërtimi. Po, kjo është e vërtet dhe dua të shtoj këtu dhe diçka tjetër.
me ambicien ton nuk kemi projektuar vetëm hapësirat të cilat do të mund të përmbushnin më së miri, po themi nevojën imediate, atë të menjëhershme, si në objektet arsimore, ashtu edhe në hapësirat rezidenciale. Kemi shkuar më tej duke ndërtuar funksionet e shtuara. Nëse do të marrim shkollat, shkollat janë shumë më larg po themi në vizionin e të gjithë një qendre komunitare, një qendre që flet për komunitetin. Pra, e gjitha kjo është përkthyer patjetër dhe në vëllime më të mëdha ndërtimi. Prandaj, ndoshta nëse ne do të kishim projektuar dhe zgjedhur që thjesht të përmbushnim nevojën e numrit të klasave me numrin aktual të nxënësve, ju do shikonit sot, pa tjetër, edhe godina të cilat do t'ishen shumë afër realizimit. Por në momentin që kemi shtuar, hapsira sportive, hapsira e laboratorve, hapsirat e të gjithë qëndrave social-kulturore, pra që objektet arsimore të mos jenë tje shkolla që në mëmbarimin e kohës, se po themi, arsimore të gjithë aspektin didaktik, pastaj të kthehen thjesht në godinat të mbyllura, por i kemi menduar se godinat që do të mund të japin akoma më tepër edhe pas viteve komunitetit, patjetër që kjo në një farë mënyrë dhe zgjat afatin dhe siç thash ngren vëllimin ekonomik edhe vëllimin total të godinës. E thash edhe pak më përpara, kuptoj që padurimi është i madh, por rezultati final do jetë përtej nevojës imediate. Ne sot ndjejmë nevojën imediate, pas pak muajsh do jemi brenda një realiteti i cili është përtej nevojës. Dhe mendoj që kjo është gjëja e dur, sepse po të kishim ecur vetëm me nevojën imediate, do të jepnim njerëzve vërtet një përgjigje të shpejtë, do të kishim hequr një barr nga vetja, por nuk do të kishim dhënë asnjë lloj zhvillimi dhe sidomos komunitete të tilla, të cilat në statistikat kanë një numër me familje të mëdha dhe me shumë fëmijë. Dhe jo më kot kemi filluar dhe nga objektet arsimore. E njëjta gjë në lagjet e zhvillimit. Lagjet ne mund të kishim akomoduar ngushtësisht numrin e të prekurve nga tërmeti, ndërsa kemi shtuar në programin ton edhe nevoja për strehim social të këtyre bashkive, kemi shtuar dhe hapësira si për shembull tregje ushqimore atje ku kanë munguar objekte ministre, të cilat... Këtu doja të ndalonim, sidomos tek zonimet e reja, në qoftë se po më thoni se procesi edhe plani i rindërtimit post-tërmet për Shqipërinë është vizionare dhe më larg pamës se nevojat preventive të momentit të njerëzve cilët sot kanë vërtet nevojë për të strehuar. Megjithatë, do t'ju shërbejnë afat gjatë. Atëherë, cilat janë modelet i rikujtojmë edhe njerëz që doni të ndiqni, sidomos për ato që janë cilësuar si zonime të reja ose rindërtime të plota zonash? Ne të marrim rastin e Fumanës, me që e ndoqëm dhe pak më përpara dhe në insertin tuaj. Fumana është një nga zonat model, atje ku një hapësir boshe, ajo që ju e dhatë dhe në insertin tuaj u përdor për tendat në ditët e para të emergjensës, ajo do të kthehet në një nga qëndrat, në një nga polet e reja, ku do të ketë shërbime si për komunitetin, shërbime administrate, do të përmblidhen të gjitha qëndrat shëndetësore administrative me një pol të ri i cili do të jetë edhe një shesh urban. Në të njëjtën hyrje të re të kësaj lagje do të kemi dhe një treg shërbimesh, totalisht një funksion i munguar. Pra, në një, po themi, realitet rural, banorët, siç e dëgjuat edhe ju, kanë aksesin ndaj tregut larg vendeve të tyre. Ndërkohë, banesat individuale janë menduar totalisht si në qasjen e agroturizmit. Çfarë do të thotë kjo? Edhe vetë pozicioni gjeografik, edhe vetë peizazhi natyror janë marrë bazë për të gjithë studimin që kemi bërë për ngritjen e këtij plani, do të mund të kthejnë vëmendjen drejt këtyre zonave rurale, pse jo edhe për qëndrime të banorëve të qyteteve të afërta gjatë fundjavës. Pra, është menduar një zinxhir më i madh si ekonomik dhe si social-kulturor. Unë kam vajtur jo pak herë në Fumanë edhe kam folur me banorët. Banorët nuk kishin as të rriturit dhe as fëmijët, as një lloj aksesi në territor për hapësira komunitare. Ndërkohë, në të gjithë territorin do të ketë zonat të dedikuara dhe për lojra sportive me fëmijët. Të dy objektet arsimore që do të ngrihen në Fumanë do të jenë me hapësira të reja sportive që të mund të akomodojnë edhe nevojën jo vetëm të Fumanës, por dhe të gjithë nukleve të vegjla, të vogla përreth. Pra,
është duke ju dhënë një tjetër jetë. Sot Humana ishte një fjetore dhe ndoshta dhe kjo ka qenë edhe tragjedia më e madhe, fakti që njerëzit janë ndodhur atje sepse e shërben të thjesht si një pikë fjetore. Ideja është që këto të kenë një mundësi më tepër dhe sidomos për gjithë rimëkëmbjen edhe të fëmijëve. Të gjitha këto hapësira janë hapësira të një plani të madh që e ka bërë dhe shtrirjen në të gjithë zonën, pra banesat individuale të cilat tashmë ka filluar e gjithë pjesa e infrastrukturës, dhe ndërkohë kemi gati projektet e banesave kolektive në hyrje dhe këto të Humana, do të fillojnë me avancimin, po themi, të zonës të banesë individuale që është primare, fillon puna për banesat kolektive. Tash, e kuptoj që padurimi na karakterizon si shqiptar dhe me shumë të drejtë. Ministre, ndoshta jo vetëm si shqiptar, por duhet t'i kuptojmë të jemi racional në raport me nevojat e tyre jetike të këtij momenti. Megjithse, është i drejtë nga ana tjetër edhe pezullimi nga për shkak të kushteve të pandemisë dhe procedurave tjera, por unë jam e ndërgjeshme që u përfaqësoni dimensionin arkitektonik edhe modelet që do të ndiqen për procesin e rindërtimit. Megjithatë, a kemi një deadline, një afat, meqense harku i një viti në raport me nëntorin e vitit kaluar duket i pamundur për të realizuar si projekti finalizuar. A dim një datë, një periudhë kur këta njerëz mund të jenë në shtëpi, kur këta fëmijë mund të kthehen në shkolla? Jo, unë jam besim plot për sa i përket banesave individuale. Kemi ecur vërtet mirë me të gjithë fazën e implementimit të infrastrukturës, aq sa është vërtet që projektet e infrastrukturës, pra projektet më të detajuara, jo ato të planeve të zhvillimit, kanë ecur në fazën e fundit paralelisht me hartimin e planeve. Është bërë një punë e madhe ndër institucionale. Unë kam qenë pjesë e një koordinimi, por nuk është vetëm merita ime. Për sa i përket banesa individuale, ato janë në rrugën e duhur dhe Humana tash është një nga rastet konkrete që unë jam besim plot që do të shikojmë shumë shpejt ngritjen e këtyre banesave. Kemi pasur në Kavaj disa modele që janë ngritur dhe kemi parë shpejtësin në fakt me të cilën ngrihen të gjitha këto modelet e banesave, po themi, pre të fabrikuara. Unë nuk mund të flas me një datë precize, për sa kohë jetojmë në një kohë dinamike e cila në çdo ditë ka të papriturat. Sa i çdo ditë ka nevoja që lidhen si me Covidin dhe me tërmetin, po dhe me nevoja të tjera, do të ishte gabuar të jepnim një premtim të saktë. Por puna po punohet me drejturne, po punohet me një angazhim total të jo vetëm arkitektëve dhe inxhinierëve në terren, po të shumë kompanive dhe të shumë ekspertëve dhe shumë institucionave. Zoja Ministre, kur jemi tek plani rindërtimit dhe elementët të risi që parashikon, është edhe zhvendosja e plot në disa raste e komuniteteve, nga disa teritoret caktuara të cilat u dëmtuan dhe patën pasoja fatale nga tërmeti nëntorit në zonime të reja të cilat tashmë janë në procese sipër, duke u planifikuar dhe duke u rindërtuar. Në parim, a është marrë dakordësia e banorve për të zhvendosur në territore të reja dhe si do të funksionojë zhvendosja në raste të cilat besoj se tashmë janë planifikuar saktësisht për cilat zona do të vlejë? Ashtu si që në rastin e Fëmanës, kemi rastin e Fushkrujës, kemi rastet të ndryshme të cilat kanë qenë pjesë e një realiteti rural, më themi, jo të programuar, që nuk kanë ndjekur programimin, po themi, të linjave të zhvillimit sipas planeve vendore, dhe patjetër zhvendosja e tyre është një kontrat, po themi, privat-shtet. Por shtet janë të tilla që janë të favorshme pikërisht për këtë spostim. Çfarë do të thotë? Nëse unë jam një banor i një zone të prekur, i një godine në një hapësirë rurale, kjo pron mua më ngel si një tokë bujqësore, të cilën unë do të vazhdoj dhe do të apunoj dhe nga e cila do marrë të ardhura. Dhe ndërko, rezidenca, shtëpia, banesa ime do të spostohet në lagjën e re, ku do të kemë dhe facilitetet më të shtuara, sidomos si shtash në aspektet komunitare. Aspektet për fëmijët, do të jemi më afër qendrës shëndetësore, më afër objektit arsimor, nuk do ta kemi të nevojshme të marr asnjë lloj transporti për të çuar fëmijët përditë nga pjesa, po themi, e tokës bujqësore drejt qendrës së urbanizuar. Ky ishte edhe kurioziteti, ministre, i cili është shtruar shumë shpesh. Në qoftë se unë jam një familje shqiptare që burim jetese dhe fitimi kam tokën time të përhershme aty ku kam pasur shtëpinë e dëmtuar, unë do të kem sërish akses në atë zonë për ta pasur sërish burim të ardhurash, ndërkohë që mund të jetoj në zonën e re, atë të rindërtuar.
Kjo ka qenë fokusi i të gjithë prekjes. E kuptoj që shpesh herë ndoshta dhe disinformimi njerëzve ose mosndalje për të sqaruar edhe për të saktësuar çdo pikë të këtyre të gjithë dinamikave, po themi, sepse është një skemë e gjerë e pozitës sekundore, mund të jetë aspekti rural ose mund të jetë aspekti që të mund të jemi brenda një zone zhvillimi, por nuk jam i dëmtuar nga tërmeti, atëherë po njësoj do të shpronsohen dhe do të dëm shpërblehen për banesën time që nuk do të kem më, por do të kompensoheme, po aq metra gatror sa kisha më përpara në të njëjtën zonë ku ndodhesha brenda një hapësire urbane, kolektive ose banese individuale, të cilat plotësojnë kushte dhe standarde dhe më të larta për sa i përket jo vetëm antisizmikës, por për sa i përket edhe gjithë pjesës së komfortit klimatik. Kemi thënë, kemi studiuar më së miri edhe disa element, të cilët sot mund të duken të vegjël, por që në të ardhmen do të krijojnë këtyre familjeve një benefit ekonomik, për sa kohë banesat e tyre do të jenë të mbrojtura nga kushtet atmosferike, nga materialet të cilat po përdoren, si në banesat kolektive dhe në ato individuale. Zoja Ministre, unë ju falenderoj për këto minuta që i ndatë për të informuar audiencën e A2CNN dhe punë të mbarë në vim. Faleminderit, shpresoj të dëgjohemi, takohemi së shpejti edhe për të gjithë risit që kemi për rindërtimin e monumenteve post-tërmet. Edhe ato e kuptoj në nevojën jetike bazike sot mund të duken si prekje të një kohë pak më të largët, por janë parë gjithmonë në të njëjtin prizëm, atë të riedhëzimit dhe për t'i dhënë sa më shumë mundësi komuniteteve që dhe nëpërmjet rindërtimit të monumenteve të kenë mundësi që të angazhohen më pas me aktivitete që të sjellin benefit ekonomik. Urojmë në komunikimin e radhës me lajme të mira. Ju falenderojmë. Edhe unë juve.